Mendohet se edhe politikanët, ashtu si kurse futbolistët, mund të shiten dhe blien, nga cili do shtet. Tani, pyetja është e thjeshtë. Kush mund t'i blej? Pra kush mund t'u blej Tiranën? Kush mund blej Ilirmetën? Kush mund blej Sali Berishën? Kush mund blej Bashën? Ç'a vlerë kanë politikanët? Po të kapësh këtë pellën. Ky them blehet me miliarda, ky bleu Amerikën, more. Ky bleu kokën e sigurimit të Amerikës. Po Berisha? Me thonë drejtën, ne farmacion për Berishën nuk kam, po ai nuk i ka bërë mirë Tiranës. Tiranë, ai vunë kamën pët dhe neve në i qujti shpit, den babaden në i qujti në përdorim. Po Basha? Basha është për mu, më falë për shprejnë, një përdhatës. Ky është një hiç. Po Meta? Sa kushton? Meta kushton barës me një fshatarë. Barës me një fshatarë? Po. Fshatarë, kur shkojnë me blej kalit, e shovin ka dhamët. Në epokën e globalizmit mund të ndodhi gjithçka, vetëm se puna është këta tanët nuk kanë vlerë më. Nuk i blenë, domethënë këta nuk e bën një parë të kuqe, një grosh. Domethënë së bënë, më edhe kanë mbaruar, janë mësosur, na të shkallë sa gjithë ka për t'i blerë me njëri. Në që ose ndodhë një mërkate e tiju, nuk do hime në punë vota. Nga njëra nuk hime në punë vota, nga anë tjetër nuk hime në punë drejtësia, se nuk bënë asgjë, atëherë nuk ka për patru shtete me. Pa këto politikanë janë politikanë të kotë, jërë babë, të në gjithë e kam avku zoti, alhamdulillah dhe vede, mindah, lajda. Cili është më i paguari, në qofse, atëherë, në qofse do e blie? Për politikanët, më i paguari është kryeministri edhe Erjon Velia. Edhe Erjon Velia? Pos. Ta tjerët, së vleni groshë, kush mund t'a blejë Edi Ramën? Edi Ramën mund t'a blejë vetëm BE-ja. Vetëm BE-ja? Po. Edi Ramën. Sa është vlera e një politikani? Qose futet në merkato? Qose futet në merkato dhe është lojtar i mirë, e ka vlerën e lartë. Qose është lojtar i dobët, ka merkato të ulët. Kemi një lojtar të mirë? Kemi. Gjendën mes në lojtar të mirë. Ka lojtar. Po doon varet nga ne që zgjidhim. Çfarë pozicioni kanë? Janë golashnos apo sulmues janë? Sulmues. Sulmues janë. Sulmues janë. Edi Ramën sulmues? Sulmues. Sulmues. Sulmues, Mikael. Basha është sulmues? I bën edhe sulmin dhe mes fushën, e bën. E bën? E bën. Po mbrojtin? Mbrojtin ka tjerë, Mikael. Sali Berisha? Qa pozicionet të jepin në... Sulmus. Sulmus, e? Sulmus. Me qa ka o me gju Berisha? Me djathën. Po Ilir Meta? Ilir Meta mund t'i përdori edhe dy komët, Mikael. Dy komët? Se ka qenë një që eksportisa i përdor. Ramës janë kalon topin derë. Gju e thonë e gju. Dita gjuj? Rama, e gjujnë tjerë dhe më irë e vedhëm, jepë në krau djatë, në krau majtë. A jepë komandën? Jo komandë, a jepë ullëzime. Ullëzime? Ullëzime. Po Sali Berisha? Sali Berisha është punizus i Ramës. është punizus i Ramës, Sali Berisha. Gjesh mui, do në gjeshjet bashki i la. Parlament 3 vjetë syni, e shajnë Ramën, Ramën Moskara. Po jo la vetë. Me që jemi të blerit, kush mund të blerit Ilir Meta? Ilir Meta mund të vetëm në kamza, do të me pa në kamës. Sa e ka blerit në politika? Zero.